Por shëndetje të gjithëve. Në përmjet kësaj video të shkurtër, do të mundojmë të jap disa këshilla për të gjithë ata prindër, të cilët kanë fëmijë të vegjël dhe ata kanë treguar shenja frike pas tërmetit të 26 nëntorit. Për ata që nuk e dinë, unë jam psikolog klinik. E para që duhet bërë është që në këtë ditë ne duhet të ndjekim udhëzimet e specialistëve të mbrojtjes civile, të cilët na mësojnë se si duhet të veprojmë në rast të tërmetit. Por e dyta gjë që duhet bërë është që të marrim këshilla nga një psikolog. Këto ditë, të gjithë të nxitur për të marrë vesh të parët ato që ndodhin rreth tërmetit, hapim televizorët nga mëngjesi deri në orët e vona të mbrëmjes, apo mjetet që kemi në përduar, bëhet fjalë për celularët apo tabletat tona, gjithashtu dhe kur shkojmë në kafene për të qetësuar gjoja, përsëri aty kemi televizor duke u gjendur të bombarduar nga informacionet që nuk rreshtin natë dhe ditë, duke na dhënë informacione për ngjarjet e tërmetit kudo që ato ndodhin dhe fuqinë e tërmeteve që ndodhin her pas here. Kanalet televizive dhe mediat online kanë si qëllimin e tyre kryesor që të na informojnë, por në anën tjetër ato na ngacmojnë çdo çast trurin ton duke na kujtuar dhe duke na përmendur të gjitha ato ndodhi që kemi kaluar dhe kjo na bën që ndodhemi në një presion duke krijuar një trysni të madhe në mendjen tonë, por ajo që do u këshilloja në këto çaste është që këto plak, këto stigma që janë vendosur në trurin tonë, ne duhet të vendosim të tjera. Në këtë fazë fëmijët mund të kenë shenja të simptomave psikomatike. Ato mund të duken shumë thjesht tek fëmijët e vegjël, do të thënë te fëmijët 3 vjeçar, ata mund të bëjnë agresiv, mund të kafshojnë edhe njëri tjetrin ose edhe ndaj të rriturve mund ta tregojnë këtë agresivitet, po kështu mund të ketë pagjumësi dhe ata mund të kërkojnë që të flënë bashkë me prindit e tyre. Në këto ditë ja u këshilloj që ta bëni këtë të rini pranë tyre. Ajo që është më e rëndësishme është që të merreni sa më shumë duke luajtur me ta dhe duke ju ofruar normalitetin të përditshëm. Duhet të kthehemi sepse e keqja më e madhe kaloi. Duam apo s'duam ne, dal nga dal, fëmijët do të shkojnë edhe në shkollë nga java që vjen, ndoshta për pak ditë ata do të nisin sigurisht vitin shkollor ashtu siç ka qenë, por ajo që ju duhet është që ju t'i mbani sa më afër dhe të luani me ta. Nëse do të kishit mundësi të ata që kanë aftësi për të luajtur, për të treguar lojra më të gëzueshme, ose duke i nxjerrë në parqe, duke shëtitur, apo duke një shembull fantastik, nëse u bie ndërmend, është filmi La Vita e Bella, ku Benigni aty arriti brenda një kampi ku ishin fëmijët dhe gjithë të tjerët të internuar, arriti ta bënte si një lojë këtë dramë që ata po kalonin në kampin e përqendrimit dhe fëmia e ndjente si një lojë. Ju këshilloj që her pas here, duke luajtur aty në shtëpi, ta bëni këtë lojën e tërmetit të ta kuptojnë si një lojë, jo si një dramë. Nëse fillon dritet pak, i thua gati, do numroj deri në 3 dhe kur të them 3, ne me vrap do të shkojmë te dera, ose deri në 3 duhet të kush do ikë i pari, kur do ma kaloj. Dhe e lini engas fëmin t'ja u kaloj të vej ai i pari. Mund të jepni dash problem për gjestin që kryer, sepse në çast që do të ndodhi, nëse ndodh, duhet që ne ta marrim atë si një gjë të lehtë, sepse drama që u lëm fëmijëve është e pa mundur që mos të lërë gjurmë tek ata në të ardhmen. Duhet dal nga dal të fillojmë të futemi në normalitet. Ju lutem, ajo që dua t'ju them në fund është të qeshni. Jeta kështu e kanë, jeta vazhdon. Ju faleminderit për vëmendjen.